Çfarë do të thotë kur e sheh veten në ëndër në xhami? Në shumicën e rasteve kur sheh ëndër kështu, atëherë është që ose ke bën një vepër të mirë dhe Allahu të ka pranuar musafir. Pra ne kur shkojmë në xhami jemi në shtëpinë e Allahut dhe do të më numëru veten ashtu. Ose nëse jo, atëherë s'pako Allahu po të thirr në punë të hajrit.